Tartar, mirë se edhe. Mirë se gjitha. Faleminderit shumë. Për festivalet të tila, sigurisht që duhesh pa tjetër t'jesh këto edhe t'i informosh edhe gjitha ata që i kanë qef, me ndëgju, do t'ket edhe publik këtë vit, po m'duket, po do t'flasim më vonë dhe i sa djenë në randi publikot, do t'as qaroj më shumë se për qëfar gare po bëhet fjallë, ka nisë në vitin 2019 në Kosovë? Po, në vitin 2019, festivali Dame, një për partnerve ti të vazhdushëm, ta shpesh shumë vitësh, ansamblin Orë Knall, që është një ansambl që avokan për muzikën bashkohore me Selinë Hag të Hollandës. Kemi mendu me kriju një garë të kompozitorve, ku pas përzgjedhës e finalistëve, kompozitorët ftohen në Kosovë për një avë punojnë direkt me muzikantë. Shpesh ndodhë që kompozitorët shkrujnë, për nuk e kanë mundësi me ndëgju veprën të ke interpretuajnë instrumentistët. Kështë që është një garë pak manë specifike, edhe e kemi përqëndru në Balkan, përshka këse kompozitorët e Balkanit e kanë shumë ma probleme dhe përtu në për vende evropiane. Tu pas mundësi me punu me një ansambl që ka reputacion në Evropë, ndoshta ju jep mundësi për me shku tutje. Edhe 2019 ka qenë një format bagi i madhë me një ansambl të madhë. Edhe qysh atëherë kemi mendu me organizu garën çdo 2 vjetë, sepse është ma e letë edhe për neve për me nuk kemi kapacitetet organizative për me bosh dhe vetë. Kështu që kemi mendu në formatin e Bienalis. Ko ka përshtatë, se viti 2020 edhe ashtu keske? Po, edhe në 2021, formatin kemi mendu pak ma dvokën në kuptimin e ansamblit, është vetëm për një instrument solo, për flaut, edhe po shpresoj që kemi me pas mundësi me ftu edhe publikun, po i kemi mendu qysh tash atë në dy opcione. Nëse s'ka publik, kemi me shku online, nëse ka mundësi me pas publik. Kur të kjetë data e... Prej 6-10, edhe na 7-or. Po gara është e hapun, tash kompozitorët mundën me apliku, dheri në 25 korek, kur edhe mbyllët thirja, edhe pas ta juria ndërkumtare, që është prej 3 personalitetive të nërëndësishëm të skenës muzikës bashkohore në bot, e japëm vlerësimin e tëne, edhe finalistat e publikojmë në datën 1 gusht, edhe pas taj për i 6-10 qëtator eftojmë edhe publikujmë me ardhë me i ndëgju veprat të cilat kam i qenë premier. Do t'jenë kompozitor 3, është qëllime këto që t'u jepet hapsirë kompozitorve 3? Po, absolutisht, kemi shumë dëshirë me i stimulu kompozitor të ri me apliku, por nuk e kemi mbyllë asë për kompozitorë të cilë dhe dojnë me qenë pjesë, përshka këse na që shë trajtojmë muzikën e re është cilë dhe kompozitorë që mënyrën që shë trajtojnë muzikën është e re, ose është bashkohore. Që edhe nëse është një kompozitorë me eksperiencë dhe konsiderën që mundet me qenë pjesë e garës, gara është e hapën, por nuk mund të aplikojnë personat të cilë janë në 18 vjetë, se me gjitha ato vyni... Pjekuri, sigurisht, po. Minimale. Në qëfar aspekti kanë dimu me vendet tjera një gare t'il, Dardan? Është rëndësishme me thonë që për 15 sa kemi organizu festivalin, komunikimi me muzikantë të Balkanit ka qenë shumë ndështë ta ma i vogël që sa me muzikantë të vendeve tjera të Evropës, edhe kemi dashë me kryu një gare e cila nuk egziston në rajon, për me fillu, me kryu komunikim edhe me muzikantë që në rrethojnë. Atëm për shambull me Bosnjën, ose me Greqinë, ose me Turqinë, jemi, ose silëmi, si kur me qenë shumë largë. Edhe nuk dim që ka ndodhë sot në Turqinë, në saj përket muzikës bashkohore. Edhe në të njëtën ko me kryu një platformë e cila është unike edhe e shëndronë është ta Kosovë në një të ardhme, në një qender ku organizohet gara për muzikë bashkohore e Balkanit. Edhe ka pas interesim, 2019 ka qenë vetëm për 6 vendet Balkanit, këto vendet të cilat nuk e në pjesë
e Bashkimit Evropian. Edhe reagimi që kemi marrë prej vendeve tjera ka qenë shumë i madh, për sa to e kemi rrit garën. Edhe tash në bashkëpunim edhe me partnerët që i kemi në këto vende për me afirmu garën. Kemi pas feedback shumë të mirë deri tash. Edhe shpresojmë që kanë vazhdu. Edhe është ritma ndej. Do t'jenë 12 shtete që do t'marim pjesë në garë, se është krenari që Kosova është epicender e një organizimi t'ilë. Vetëm 6 kanë me mri në finale, prej 12. Si në Eurosong. Ska lyve me. Po, do më thonë, 6 finalist prej 6 vendeve, tash ajo është një procedurë cira juria ka me në umarë me atë pjesë. Po 6 shtete kanë me qene, unë është përsi që Kosova me mbetë në qëto. Ka me qene ajo lidhja e shteteve, dy rezidenta ato që dalin edhe japim. Ta është këshirëm që ka me ndodhë, por me gjitha ta më vjerë mirë që ka me ndodhë këto, edhe në 2019, kur ka në ardhë kompozitorët të vendeve tjera, ata janë habit me faktin që ekziston një gare ati niveli, Prishtinë, vend cilin nuk e kanë vizitu kur. Se kanë vizitu kur, po. Edhe thjesht me i sjellë disa njerës që ndështë ta për asë njerës u tjetër nuk vinë në Kosovë, po vetëm profesionalja, dhe këtën që ndështë kanë interes me ardhë. Ma herët, ndëgjova duke thënë që kapacitetet jo ngojgjat vogla të organizohet çdo vit, ju e keni, në fakt, keni vendosur që festivalit mbahet çdo 2 vite. A është kjo për shkak të kapaciteteve që Kosova nuk mund, ndoshta po them, se s'po e përgjigjsoj prapë se kjo mbahet në kuadër të festivalit DAM, festival në vitin 2019, ndërsa tashmë është veçu. Është veçu, po. Apo mendon që kemi kapacitetet të organizojmë festivalet të tila, Dardan, me qënë se je në këtë botë dhe e për cilë tash e sa vite? Ka, ne nuk kemi dasht, ndështë tanë, në që shumë fillë me qenë shumë ambicios, me vetë vetën në aspari, dhe më kemi konsideru që ne nuk kemi eksperiencën e duhë, ndështë tanë, edhe në avyjnë për një kohë me e trajtu pak ma shtrumë, kretë këtë më abet. Kapacitet e ka, për na e dim që gjithmonë vim të ajo të mbështetja financiare nuk është shumë ajo adekuatja, edhe mas një ato gjithmonë shkaktojnë probleme për me pas mundësi çdo vit me përballu edhe me zhvillu këto. Por, për diri sa po bohët dhe për diri sa po mrim bilet një herën 2 vjetë, unë prapë jam i lumtur me këtë pjesë. Gjonat e mira është kujnë katel ka dalë, kështu që qëndroni me këtë konceptin. Nëse vetë vitet e para mri me organizu qdo dy vjatë, ne kemi me qenë mësët e lumëtër për këtë pjesë. Keni shku me opcionin e kompozitorve vetëm Solo Flaut. Pse jeni ngushtu tash në aspektin muzikor? Sepse kemi mendu që në rrasë ndodhë një mbyllje eventuale në shtator, shpresujem që jo, por kure kemi konceptu garën, nuk e kemi ditë që pëllirohen masat me 15 qëshore, po lejohen dasmat e tjere tjere. Ahin, gjithë, gjithë. Për shkak se flautistja cila ka me interpretu është zvicrane, gjermane cila e tonë zvicr, edhe kemi mendu me gjithë formatin cilin ne kemi mundësi me e mbulu financarisht që e përket incizimit në një studio zvicrane, video incizimit që në një shtetë evropian Kostoja është jo e vokën, edhe kjo ka qenë arsua, do në thjeshtë praktike. Diçka që na kemi me mujtë me e përbalu, qka do që ndodhë, edhe nëse vjen pandemija, një pandemi tjetër. Qeta, Dardan. Por, edhe kjo është sfiduse, sa do që duket e vokën, për një kompozitor është shumë, është ta ma kërkuse me një instrument, me mri me bo, diçka që ndërshta është shumë e thjeshtë me bume një ansambit. Tash, të kjo pjesa, kush është kjo muzikante që do tjetë ta të regojme edhe për publikon? Është Susan Peters, është një flautiste gjermane që jeton në Zvicër, edhe që është flautistja e tri ansambleve kryesore të muzikës bashkore në Evropë. Edhe
krejt ata që do të futën në finale, kanë mundësin me punu me të direkt. Prap, në rast se lejohet në fizikisht, do t'jetë mundshme, në rast se jo, atëre në një komunikim online. Ajo ka sigurisht rëndësit madhe për muzikën bashkohore, edhe tek është ftu edhe nga te, edhe do t'jetë pjesë e këti festivali, ka peshë shumë të madhe. Po, edhe më vjen mirë që ajo tashmë është bashkëpunëtore jona prej 2 vjetësh. Para 2 vjetësh nuk kemi pas mundësi me promovu bashkëpunimin me te, sepse a ka qenë pjesë e një programi në cilin a ka qenë vetëm një nga 5 instrumentistet, por tash është e veçume. Edhe më vjen jashtëzakonisht mirë për shkak se bashkëpunimi me te na ka mundësu që edhe në juri, kur i kemi ftu kompozitorët me qenë pjesë e juris, faktit që ajo është pjesë e garës, kompozitor kam pranu me qenë antar jurie. Do të thotë këtu vrejet edhe pesha e saj. Dardan, do të ketë jurikët vetë, vitë 2019 ka qenë votim me publik, nëse nuk e gaboj? Ka qenë me publik edhe ka qenë ansambli që ka interpretu veprat, ka qenë vetë juria. Do të thotë e ka luajtur rolin e dyfisht, tash juria është ndame. Edhe kemi një kompozitor iranian që jeton në Kanada, Ashkan Behzadi, pastaj një kompozitor holandez, edhe një flautiste zviceran, janë tre antar jurie. Asnjëri nuk është nga Ballkani ose nuk ka lidhje me Ballkanin. Kjo për të kriju sa më shumë, me qenë korrekt me gjithë pjesëmarrësit, një juri e cila nuk lidhet as pak me rajonin, me kuptimin as të origjinës, as të ndonjë lidhje tjetër, përveç me qenë vlerësim profesional e jo. Jo, jo, ashtë të s'ka këto. Si mund të bëjmë pjesë gjithë kompozitorët, jo vetëm tri, pjesë e kësaj gare? Krejt informacionet të cilat duhet një plëcu për garen, mundër me i gjithë në, ose në Facebook, në faqen e Festivalit Dame, ose Orknall, ose në web faqen e Orknall, që është orknall. Kështë të kanë letëzoje. .org/bccp, që është Balkan Composer Competition in Prishtina. Aty i kanë krejt informatet. Qita informacionet. Edhe mundër me hi, me i lezu, edhe me i përcjel. Besoj që para se të mbohet, sigurisht, festivali, do të kemi prapë në studio, sepse do t'jetë nga data 6 dheri me 10 shtator. Vendi është edhe një herë është përcaktu, ta rritëme? Prishtinë, pjesa kryesore e ngjarjeve, sepse do të ketë edhe ligjërata dhe punëtorim rënë aty në katedrëve. Po finalën kemi vendosë me bëmë Prizren. Finalën e Prizren, me 6 vende, se ta 6 vende do t'jemë finalën. Po, me 8 shtator. Shumë mirë, Dardan, faleminderit shumë. Gnaci shumë e madhe. Suksese.